Këto petët. Na mbetën petët e bakllavas. Të janë tharë pak a shumë tani nga qëndrimi. Janë tharë. Shtoj. Vezët. Masën e qumështit. Masën e kosit. Të kemi pak djathë. Pak djathë. Dhe ja ku erdhëm te byreku që vjen si rrjedhojë e një riciklimi po. të caktuar. Të një përbërësi dy e me radhë, pra petëve të mbetura anësoret e bakllavas, të thara pak, të njomura me qumësht, me vezë, shtuam edhe djathë të thërmuar në të. Nëse unë shtoj edhe një vezë tjetër, kalon totalisht në sufle. E rregulloj pakëz. Do të piqet, do të ngurtësohet. Në furrë direkt.